Poštovani gledaoci, današnja tema kojom ćemo se baviti je ekonomski razvoj i zaštita životne sredine. Današnji naš sagovornik je Arijeta Vulja Požegu, izvršna direktorica Udruženja za preradu drveta na Kosovu. Gospođo Požegu, hvala vam veliko za učešće u našem današnjem intervju. Faleminderit shumë. Faleminderit për pjesëmarrjen. Postoje brojni ekonomski problemi u kosovskom društvu. Možete li nam istaći prioritete i kako ih rešiti? Hvala. Sa i përket pyetjes, ne kishim përmend disa probleme të cilat apo pengesa të cilat ekzistojnë sot në Kosovë dhe të cilat I kisha lidh me disa pika kryesore, që është energjia, sundimi I ligjit, kapitali njerëzor, konkurrueshmëria dhe kapitali I ulët I huaj prezent në Kosovë dhe stabiliteti politik. Energjia do të thotë mund të zgjedhet me një formë shumë më të lehtë, qoftë duke përdor alternativa të ndryshme të energjisë, si zëvendësim, qoftë edhe si prodhuesi I energjisë, Kosova është e treta në Evropë për ka ligniti, andaj ky problem nuk duhet të ekzistojë për bizneset ekzistuese, si një problem të cilën e kanë identifiku bizneset që është për momentin aktual që sa vite dhe vazhdon të jetë. Tek sundimi I ligjit, po ashtu secili shtet ka nevojë dhe duhet të jetë ligji bazë e një zhvillimin dhe një prosperiteti ekonomik. Te kapitali njerëzor, do të thonë ne kemi nevojë për njerëz të avancuar, njerëz që kanë aftësi konkurruese, me qenë se sistemi arsimor ende nuk ofron kapitalit njerëzor, do të thonë ato aftësi të duhura për tregun e punës, prandaj nevojitet shumë angazhim dhe punë që të balancohet tregu I punës me të rinj, të cilat në Kosovë janë 70% nën moshën 35 vjeçare. Prandaj kapitali I njerëzor është një ndër kapitalet kryesor që Kosova ka me këtë rini dhe potencial ekzistus, mirë po duhet një angazhim dhe një mbështetje që kjo rini të gjej veten në tregun e punës të Kosovës, duke u angazhuar dhe fituar aftësi të nevojshme për industritë e caktuara apo shërbimet e caktuara. Tek konkurrueshmëria dhe kapitali I ulët I huaj, Kosova me qenë se nuk është e barabartë me tregjet në rajon apo edhe me larg, për shkak se vonë ka filluar të kyçet tek proceset të ndryshme prodhuese, prandaj nevojitet një shtytje, një mbështetje akoma më e madhe prej Komisionit Evropian që të mbështet iniciativat për konkurrueshmëri më të madhe të Kosovës në treg, sepse gjitha marrëveshjet siç që është ajo e CEFTA-s dhe të tjera për një treg të lirë janë gjithmonë të mira, mirë për në anën tjetër kur Kosova nuk është e barabartë për sa I përket prodhimit dhe produkteve tjera që krijohen në Kosovë, atëherë duhet të ekzistojnë disa masa mbrojtëse që Kosova të ecë me një konkurrueshmëri më të lartë. Prandaj edhe kapitali I ulët investitorëve të huaj është një problem, sepse gjithmonë nëse kemi kapital të huaj, investitorë të huaj investojnë në Kosovë, do të kemi një konkurrueshmëri sepse ata kanë tregun, prodhohet diçka apo një element apo një produkt në Kosovë dhe në këtë mënyrë arrihet të ketë edhe punësim, edhe të kemi një bruto prodhim më të mirë, edhe situata ekonomike do të ishte më e lakmueshme. Stabiliteti politik, po ashtu është një që duhet të ekzistojë tek ne, domethënë të mos kemi betejë të mëdha diplomatike dhe konkurrueshmëri mes partive politike për pushtet, mirë po të kemi konkurrueshmëri
se kush do të ketë një program më të mirë ekonomik për zhvillimin e shoqërisë së Kosovës. Koliki je uticaj ekonomskog stanja u društvu na izgradnji poverenja i mira? Gjithmonë gjendja ekonomike, një gjendje mirë ekonomike, është e lidhur ngushtë edhe me ndërtimin e mirëbesimit dhe paqes. Prandaj, të gjithë, edhe pse Kosova është, domethënë buxheti i Kosovës është shumë i vogël, ndoshta edhe i mangët, që të ofrojë një mundësi të tillë dhe gjithë përfshirës për një zhvillim ekonomik dhe mirëqenie në përgjithësi, kemi shumë organizata ndërkombëtare që veprojnë në Kosovë, dhe normalisht do të duhej një koordinim mes organizatave ndërkombëtare që të angazhohen sa më shumë në mirëqenien në përgjithësi të shoqërisë kosovare, sepse rritja e standardit ekonomik, sidomos edhe të përfshirjes së grave në shoqërinë kosovare si pjesë e shoqërisë, do të ndikonte në një zhvillim dhe mirëqenie më të mirë brenda shoqërisë kosovare. Kakvo je stanje na zaštiti životne sredine i koji su važni prioriteti za njihovo rešavanje? Sa i përket të mjedisit ekonomik, do të thonë është një mjedisit jetësor dhe ekonomik, është një temë mjaft e gjerë, ndoshta te kjo pikë ishim lidh për shkak se do të sjellte një numër të madh të punësuarve, qoftë riciklimet e ndryshme të mbeturinave të cilat sot nuk bëhen në Kosovë. Domethënë është një temë e hapur dhe një biznes i hapur për atë që do të investojë në këtë lloj biznesi dhe do të sillte mjaft të vende të reja të punës. Po ashtu tek mjedisi ishim lidh edhe me çështjen e pyjeve në Kosovë, ku 60% e territorit trajtohet që është Kosova mbuluar me pyje. Angazhimi në pyjet e Kosovës dhe mirëmbajtjen e tyre, në certifikimet e tyre, do të sillte një numër të madh të njerëzve që do të gjenin veten edhe punësohen. Të gjitha këto ndikojnë pozitivisht për shkak se do të kemi pyje të mbrojtura, do të kemi lumej të rregulluar dhe të paprekur, ku gjithmonë kemi edhe probleme me ujërat dhe me shtratin e ujërave apo mbeturinat, ujërat e zeza që derdhen në lumej të ndryshëm. Të gjitha këto do të ndikojnë pozitivisht dhe do të rrisin numrin e të punësuarve në Kosovë. Mirë po janë projekte të cilat kërkojnë investime dhe këto investime duhet të përkrahen qoftë nga qeveria e Kosovës, qoftë nga donatorë të huaj. Da li razvoj strukture za zaštitu životne sredine može direktno uticati na ekonomski razvoj kosovskog društva? Nuk jam në dieni nëse këto prioritete dhe programe është njoftuar qeveria. Ndoshta disa nga pikat të cilat ne i kemi cekur gjatë takimit në Ljubljan kanë qenë mjaft mirë të paraqitura dhe besoj që disa prej tyre sa kam njohuri, domethënë se jam edhe në Këshillin Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, pranë zyrës kryeministrit, marrin pjesë organizata biznesi. Domethënë janë disa pika që janë të futura në agjendën e tyre. Mirë po shpresoj që të realizohen me projekte konkrete, sepse punësimi të rive, praktika gjatë një viti në institucionet e Kosovës, apo aktivitetet rreth eksportit të produkteve, apo mbështetjes së këtyre prodhuesve vendor, për shkak se eksport-import e kemi një debalans të madh tregtar 11, ku Kosova domosdoshmërisht duhet të zhvillojë kapacitete, të angazhohet që sa më shpejt të ketë një eksport më të madh. Të gjitha këto, disa nga këto pika janë të futura në agjendën edhe të qeverisë. Besoj që edhe në aktivitete të tjera, siç është propozuar dhe kuota 40% e femrave të jetë prezent në institucionet apo borde të ndryshme të ndërmarrjeve shoqërore. Domethënë, shpresoj që të gjitha këto të realizohen. Mirë, po normalisht duhet të jetë edhe një
avokim ndoshta më i madh apo një prezencë më e madhe edhe organizatave jo qeveritare që të shtyhen këto procese përpara. Ujedinjene nacije su donele agendu za samo održive razvojne ciljeve svake države. Koliko je kosovska javnost upoznata sa ovom globalnim prioritetom i koliko naša vlada daje prioritet u razvojnim programima? Ne jemi pjesë e Këshillit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik. Qeveria e Kosovës përpiqet që të ndëgjojë edhe zërin e organizatave jo qeveritare, odave ekonomike, ku janë të gjitha odat ekonomike e Kosovës, ajo amerikane apo të tjera që janë prezent në Kosovë, të gjitha japin mesazhin edhe porosin për ndryshime në të mirë të biznesit. Qeveria e Kosovës shpeshherë mundohet që të jep disa prioritete pikave që prezentohen, mirë po normalisht duke pas parasysh edhe buxhetin e ulët të qeverisë së Kosovës, shpeshherë ndoshta mbesin edhe të parealizuara apo me një buxhet limituar, sepse çdo angazhim edhe aktivitet kërkon një buxhet të caktuar. Prandaj edhe është një pamundësi, shpeshherë ndoshta dëshirë po pamundësi e realizimit për shkak të limitimit të, domethënë një buxhet të limituar nuk ta mundson të kesh edhe një aktivitet të mirë. Kështu që prezenca gjitha këtyre NGO-ve, mirë po edhe porosit që merren nga donatorë të ndryshëm që veprojnë në Kosovë, gjithmonë mirën parasysh, mirë po ndoshta më tepër duhet të angazhohen rreth implementimit të këtyre proceseve që ne i parashtrojmë, që shpeshherë qoftë ligjet apo të format akte të ndryshme në ligjore apo udhëzimet administrative, disa gjëra mesin të mangëta për shkak se nuk planifikohet edhe stafi i cili do të udhëheq me politikat e tilla. Šta bi bila vaša poruka? Porosia ime do të ishte një angazhim më i madh i Evropës që Kosovën ta shtyjë përpara në aspektin e zhvillimit ekonomik, në mënyrë që ne të jemi afër me vende tjera të Evropës, sa i përket zhvillimit ekonomik, rinia jonë të jetë e involvuar në Kosovë dhe të mos ketë nevojë që të kërkoj punë apo angazhim në shtete të ndryshme të Evropës, do doja që këtë pasuri, këtë resurs, siç është rinia, ta kemi në Kosovë të kontribojë në zhvillimin e një Kosove e cila ka qenë komplet e dëmtuar, domethënë dhe jemi tani 20 vite në krijim të një shteti, përpiqemi, mundohemi, mirë po kërkojmë gjithmonë mbështetjen e ndërkombëtarëve që të na shtyjnë përpara në këto procese. Faleminderit. Faleminderit. Ostajemo u nadi da sve naše snage usmerimo na ekonomskom razvoju kosovskog društva i zaštiti životne sredine. Ekonomski razvoj svakog društva je dobar garant za poštovanje ljudskih prava. Osnovno ljudsko pravo je pravo na rad, kao i život u zdravoj životnoj sredini. Ostajemo u nadi i sa ciljem da sve naše snage usmerimo na razvojnim ciljevima 21. veka, a to je samoodrživost kosovskog društva sa ekonomskim razvojem i zaštitom životne sredine. Hvala.